siç është thënë deri tani në disa nga infot të shpërndara në media. Mirë, Bleona, të falenderoj për kontributin edhe sonë, Bleona Prengzaj nga Ferrasi. Atëherë, Plator, ta nis bisedën me ju, ndërkohë që presim të lidhemi edhe me Vlorën, me disa zona ku kanë filluar të strehohen të evakuarit nga Novosela. Si ka qenë sipas teje përballimi i situatës deri në këtë moment? Pasi le të themi, kemi biseduar edhe me Benin mbrëm, situata ka qenë e rëndë nga pikpamja e rresheve. Pra, pamet që ne i parashikuam që mbrëm dhe i pam sot mëngjes nga ura vjetër më i folit ishin të frikshme. Por, si është përballuar situata deri në këto momente? Pasi ka patur dhe kjo është ky, do flasim dhe për këtë, se si në këto momente që këtë nga kura politikisht, informacione shpeshherë kanë ardhur pasakta, me dashje pa dashje nuk e di. Po si është përballuar situata deri tani? Unë do krahasoj dy raste. Pra flasim për nëntorin, edhe për rastin e tanishëm. Nëse krahasojmë të dhënat dhe prurjet dhe gjithçka tjetër, domethënë shikojmë që realisht gjatë nëntorit niveli i urave ka qenë më i lartë se sa tani. Nëse mbrëm në orën 11 natës ka qenë piku, ku ka qenë pika më e lartë që ka qenë rreth 12.90 centimetra. Pra aty ka qenë pika më e lartë. Në nëntor ka qenë, jo e rreshjeve, po flas niveli ujit. Niveli ujit? Po. Tani ka vajtur ke 9-a. Pra kemi a ka qenë 12.9 metra, thoni ju? Po, 12.9, ndërsa në nëntor, që nuk pati përmbytje, fare, ishte gati 14 metra. Pra ishte niveli ujit ishte më i lartë. Po si ka mundësi që pati përmbytje? Ka ndodhur një fenomen tjetër, që paktën sipas specialistëve, se unë nuk jam specialist, që era fryn shumë fort nga ana e perëndimit dhe është ai fenomeni taposje. Pra që nuk e lë lumin të rrihet lirisht në det. Pra le të themi era rrihet në drejtimin e kundërt të rrjedhës lumit. Të kundërt dhe prurjet nuk kanë qenë të tilla, janë vetëm të rreshjeve. Ndërsa në nëntor ka pasur jo vetëm rreshje, por ka pasur edhe hapje digave në Greqi, pra që ka pas një prurje shumë herë më të madhe, por ka qenë rrjedha e lirë, dhe kjo ka bërë të mundur domethënë që të mos të ndihet shumë pasojat dhe të mos kemi probleme as ke çështjet e argjinaturave e tjerë. Pra, është fenomeni taposje i cili po e mban ujin aty, por që gjithsesi gradualisht do të bjerë. Edhe ndryshimi i erës patjetër që mund ndikojmë këtë aspekt. Tani, ne po flasim për këtë zonë. Kjo zonë patjetër, nëse shikojmë edhe paktën edhe me pamjet që kanë qenë nishin nga lart, me drona, me helikopter, nuk e di, ajo çfarë shikojmë ne, ajo që është përmbytur, është brenda shtratit, hapësirës, që është brenda buzës të lumit. Por argjinaturat nuk janë ngaluar. Pra, në këtë rast nuk është se kemi përmbytje. Po këto shtëpi që janë përmbytur? Pra, shtëpitë që janë përmbytur janë 13 shtëpi të cilat janë në zonën e Novoselës. Ato shtëpi janë brenda zonës së shtradit lumit. Pra janë shtëpi që janë ndërtuar brenda zonës së shtradit lumit? Po, janë bërë gjatë viteve. Është ajo fatura që fola unë editorial. Po, pikërisht pra. Dhe ky është një problem i cili faktikisht kërkon zgjidhje, se aty sa herë ketë shira dhe prurje, domethënë të shumta në është normale, nëse ti do të ndërtosh shtëpi brenda shtatit lumit, ai është shtati natyral i lumit. Kështu që në këtë kuadër, realisht ne nuk kemi përmbytje aty. Përderisa mbajnë argjinaturat, atëherë ne nuk kemi kapacitetin. Pse u dha atëherë urdhri urgjent sot mëngjes për evakuim total në Novoselës? Evakuimin se ti do mbrosh patjetër jetët njerëzore, kjo është e para. Por nëse edhe sipas specialistëve, edhe kur ndodhin, edhe para një viti e gjysmë që ka ndodhur përmbytje tjetër, edhe më përpara, janë po të njëjta familje, po kështu edhe mbishan me të njëjtin ferm deles që është atje, po të njëjtat raste raportohen. Bilet detyra në vetvete, sa herë që kemi emergjencë të tilla civile, nxjerrin gjithmonë detyra dhe përgjegjësitë për çfarë problematika ka dhe si mund të zgjidhen ato. Ne shikojmë, ky është problemi,
Jo për çështjet se si ndërhyn dhe se si përgjigjen emergjenca civile. Këtë e kemi shumë në rregull. Për sa i përket angazhimit, për sa i përket mënyrës, për sa i përket edhe vigjilencës dhe përballëlimit situatës e tjerë. Ne ato që çalojmë është pikërisht që kur evidentohen problematika, ne nuk i zgjidhim. Pse nuk i zgjidhim? Pra këto janë problematika që janë evidentuar në përmbytjet e mëparshme. Po, këto janë problematika që ja, kjo që thoni që janë 13 banesa që janë të shtrati lumit. 20 banor janë ata. Ata 20 banor, sa herë që do ketë përmbytje, kjo gjë do jetë. Ose sa kohë që shteti vazhdoj të leja ata të banojnë aty dhe nuk i jep një zgjidhje tjetër, ëh? Patjetër, pra këtu është një gjë, bile po ta marrë shu se janë ndërtesat janë të reja, dhe ato edhe janë dhe legalizuar. Dhe në kohën që janë legalizuar, shteti është dopje në fakt. Këtu është realisht kemi një problematik të shtuar, sepse ti, sa herë që dëmtohet ai, aq herë do ta dëmshpërblesh, aq herë ndërkohë që duhet kishte një zgjidhje tjetër. Ky është një problem i cili sa herë që të ketë përmbytje, po të njëjtën gjë do themi. Kështu që në këtë kuadër, nëse i krahasojmë nëntorin, që nuk ndodhi gjë, që ishte prurje më të mëdha, që kishte rreshje më të madhe, kishte nivel të shtratit lumit më lart se sa sot, por sot ka ndodhur pikërisht ajo që quhet fenomeni taposi, dhe që po mban ujin aty dhe derisa të shkarkojë dhe të rrjedhë. Fakti është që kemi lajme të mira, sepse nuk kemi shkarkime nga ana e Greqisë, pra të hidrocentraleve, digave që janë andej, por janë vetëm marrësiet që ka pasur gjatë kësaj periudhe. Me thënë vërtetën, unë kam qenë atje në 2017, në fakt dhe në zonën e Darzezës dhe të Vjerit, që ishte një situatë të ngjashme që erdhi sigurisht për shkak të vjosës dhe të fryrjes së vjosës dhe daljes saj nga shtrati, dhe me thënë vërtetën diskutuam dhe mbrëm, Beni ishte në Urtë mi folit atëherë, mbrëm, apo jo Ben, frika është që mund të kishte, ose mund të ketë akoma një alarm për përmbytjen të zonë. Qofse më lejo një shpjegim teknik njërë, situatë sa tje, pastaj të kalëm, nuk e di, mbarovi... Jo, mund të bëjmë atë kështu, se për pasë unë kam shumë, po sa dush kam. Vazhdoj njërë me shpjegim teknik. Okej. Atëherë...